aty ka njerëz që megjithëse vriten mbi 12000 dvram brenda 4-3 ditëve, megjithëse ka shkatërime, do thot mbi 3-40% e krejt, do thot gazës i të rësi është e shkatërruar me të rësisht. Organizata ndërkombëtare për drejtat e njerëzit thënë se mo aty nuk ka kushte për jetesë. Megjithatë populli e ka vendosë mos me lon vendin e vetë. Me mbet aty, mbi 5500 fëmijë vra. Prej aty 12000 kusur njerëz, domethënë prafërsisht 40% fëmijë, plus edhe graja mbi 30 e kusur %, domon prej 70-80% e gjithë vranëve janë gra dhe fëmijë. Që s'ka dyshim se është një numër shumë i madh. Prej masakrave më të mëdha që janë marrë mend në historinë moderne ka qenë masakra e Srebrenicës. 8275, 8750 e kusur viktima. Tash që ka kalu, do thot, brenda 43-4 ditve, ka kalu numri në 12000 e kusur dhe në 13000 njerëzve, dhe normalisht rritet numri në vazhdimësi. Tash, të jo muslimanat, çdo njeri që vritet, është piklim i jashtëzakonshëm, edhe të na është piklim i jashtëzakonshëm. Se vrasja e një njeriut, në gjykimin e fesë është më e rëndë se sa shembja e qabës. Më mbledh një ushtri e botës edhe me e sulmu qabën, edhe me shkatru tërësisht qabën, nuk është gjuna i madhë sa është gjuna me vra një njeri. E jo me i vra, do më thonë, 12000-13000 njerës. Por se, ata që nuk janë besimtar, ata mendojnë se vrasja e njeriut është fundi i ti. Të na muslimanat, vrasja e njeriut duke mbrojt fenë e ti dhe duke mbrojt vatanin e ti, ati po e dëmton, e lëndon, ja merr jetën, ja përfundon jetën këtë botë, mirë po realisht i jep një pozitë shumë të madhe në jetën e vërtet, në botën e vërtet. Ajo që na i themi në gjuhën e fesë e bën atë shehit. Apo që i themi në gjuhën shqipe e bën atë dëshmor apo martir. Andaj njëra prej urtësive është edhe kjo. Allahu i madhërisëm e sprovon umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që t'i jep mundësi që një pjesë e madhe e umetit ti t'jen shehida dhe t'ken pozitat më të nalta në xhennet. Me gjithë se shifë, na gjithë piklohemi kër i shohim shifrat e mëdha, kër mbrenda një sulmit vriten me qindra njerës, kër mbrenda një sulmit vriten me 10 fëmijë edhe bebe, nuk ka njeri që nuk i rrëdhë loti i syrit kër i shë ato pamje, kër i shë ato masakra, kër i me ato informata, nuk ka mundësi njeri me një indiferent. Ama realisht, Allahu i madhërisëm në përmes këtyre sprovave, i jep mundësinë që umetit e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam të ketë pozitat më të larta në xhennet. Sepse pozitat më të larta në xhennet i kanë pejgamberët, mas atyre janë siddiqinët që janë shumë pak, mas atyre janë shuhedat, shahidat. Tha Allahu dhul jalal, "Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihi minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada." Wa hasuna ulaika rafika, kushdo që respekton Allahun dhe të dërguarin e tij, ai do jetë bashkë me pejgamberët e Zotit, siddiqinët, burrat e vërtetë dhe sinqertë dhe shahidat. Dhe kjo tregon domosdoshmë pozitën e lartë që ka shahidi te Allahu dhul jalal. Dhe për këtë shkak, njëra prej urtësive që janë këta këtyre provave se Allahu i madhëshëm nëpërmes këtyre provave përzgjedh nga ata njerëz më të mirë e tyre për t'u dhënë gradën e shahidit. Wa yattakhidh minkum shuhada, dhe zgjedh e përzgjedh Allahu dhe prej juve merr shahida. Prej 2.300.000 banorëve të Gazës deri më tash i ka marrë parafërsisht 13000 shahida. Përqindja nuk është e madhe. Prej 2.300.000-ve, numri është i madh. Ama përqindja nuk është e madhe, sepse
vritet dikush aty afër dhe 10 të tjerë në atë zonë nuk vriten. Sepse ata se kanë pas në afakën me shku shahit, sikur se kanë pas në afakën me shku shahit, ky i zgjedhuri te Allahu Dhul Xhelal. Andaj pozita e shahidit është pozitë e lartë në xhennet. E njeriu nuk ka mundësi me arrit këtë pozitë nëse nuk vdes. Së mbohë shahid nëse je i gjallë. Së mbohë shahid nëse shkon te Allahu Dhul Xhelal duke dhe kështrat. Apo ka mundësi me shkon shahid edhe duke dhe kështrat. A ka mundësi e s'ka? Si? Me pas njetë. Edhe me lip. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tot men se alla Allah e shahadet e bisitkin, bellegahu Allahu me nazil e shuhada, wa in ma tala firashi. Kush e kërkon pre Allahut që i lëkun me sinceritet, me vërtetësi për një me, jo lavë goje, ma bet. Sepse kjo tem nuk është për të bëha i gare, është tem shumë serioze, ja forë si burat, ja shuji. Edhe, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush kërkon me dëvërtet shahid lëkun, Allahu ja ep ati edhe nëse vdes në shtratin e ti. Pse, se gjykimi Allahut është për çka? Për atë që e, ja të regojmë botës, apo për atë që na e fshehim vete për Allahun. Allah i madhëshëm i gjykon ato që na i kemi të fshehura dhe nuk i din askush veç Allahut. Ajo është një jetë që kemi në zemrat tona. Ande kush e ka për një me dhe e kërkon për një me shahid lëkun të Allah, Allah ka me adhonë atë pozit edhe nëse vdes shtot në ti. Mirë po këta e në pak. Këta e në pak. Si se kush e kërkon shahid lëkun, a i e bën edhe se bepin. Dhe më nuk mundet me kërku shahid lëkun si gjerisht, a i cili lutet edhe rinë shtrat. Edhe nuk e eth u dhe se shahidit. Se për çdo gjë ka përgatitje. Edhe për shahid lëk ka përgatitje. Mirë po, nëse duam që të arrijmë gradën e shahidit të vërtet, shahidit të plot, atë duhet të jemi pe atyre që vriten në fush betejë. Muqbilan ghayra mudbir. Me ball për ball armikut, jo duke ja kthyr shpinën. Jo duke ja kthyr shpinën. Se nëse fillon me ikë pe armikut dhe vritesh, vitesh i tradhtar. A nëse vritesh ball për ball me armikun, atë normalisht vritesh si dëshmor, si shahid. Pra, nëse don njeriu të arrin gradën e shahidit dhe është i sprovuar me luftë, atëra i duhet vritet për të arrit këtë gradë. Dhe s'ka dyshim se vdekja e robit, e njeriu si shahid është grada më e lartë që mundet me fitu njeriu në jetën e tij. Duke dhënë jetën e tij e fiton gradën më të lartë, ajo është shahid lëku dhe fiton sevapin më të madh që ka mundësi njeriu me fituar në jetën e tij. Me shahid lëk të falen krejt gjunahat që i ke bë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Yughfaru li shahidi." Shahidit i falen të gjitha mëkatet që i ka bën të kaluamen me pikën e parë të gjakut që dal nga trupi i tij. Dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Lawnuhu lawnu dam." Gjaku që rëdhë nga trupi ti e ka ngjyrën e gjakut të ti. U rihuhu, ama erën se ka erë gjaku. U rihuhu, rihu lë misk. E era e gjakut të shahidit është era e miskut. Edhe kjo është prej kerameteve, nderimeve që Allahu ja jep shahidit që në momentin e parë, që gjenazja e ti mës me ardhë era e keqe, o vlazni. Subhanallah. Kër i kemi lezu këto hadithe para 30 viteve, i kemi lezu edhe i kemi kuptu si tekste, ama jo si kuptime. Tash unë e flas edhe filloj me kuptue pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se gjaku i shahidit e ka ngjyrën e gjakut e erën e miskut, sepse zakonisht njerëzit kur vdesin, nga momenti që vdesin fillohet me ju prish trupi. Pasi që nuk ka qarkullim gjakut, nuk punon zemra, atëre gjaku fillon më uprish.
edhe kush e ka vërejt, a ketë na kina mujt me vërejt, se qëfar do loj mishi, ku ka gjak, nëse pa kërin, dhe dhët i therun, ose i vram, edhe nuk është në temperaturët ftoft, më njerë fillon mi ardhë era e keqe. Krejt trupat e njerëzve që vdesin, dhe nëse nuk mbahen në frigorifer, fillojnë me lëshu erë të keqe. E përshkak se dëshmorët zakonisht vriten në gjendje të jashtëzakonshme, në luftë. E në luftë nuk ka kushte për mishti trupat e tyre në frigorifer, apo mishti në dhe, atyre do duaj më njerë të vjen era e keqe. Allahu Dhul Gjelal e ka dhonë një keramet për dëshmorët dhe një keramet për muslimanët. Që nëse ata janë kësilloj situate dhe vritet një numër i madhë për tyre, nuk lejon që të kundërmojnë të japin erë të keqe trupat e tyre, por me gjithë se mund me pas me dhjetra dhe qindra të vrarë për muslimanëve një vend, aty nuk vjen era e keqe. Vjen era misk. Për shkak se, gjaku i shehidit e jep erën e miskut për të nderu edhe shehidit, po për nderu edhe popullatën që jetën afër atij shehidit. Dhe besoj që këto ditë e keni pa rastin se si njerëzit shkëshin edhe afroheshin të një i vram i ri dhe e prekshin trupin e ti për të marrë dhe thot prej aromës e kanshme që delke nga trupi i ti dhe kjo është e përcjellur me transmetime të shumë të të vërteta në të gjitha gjihadet e muslimanve kohët e fundit. Të gjitha gjihadet dhe thot që dëshmorëve u ka ardhë era e miskut. Do të i falen mëkatet, edhe Allah i madhreshëm e nderon shahidin me aromë të kandshme. Çdo njeri bën gjunahe, nuk ka njeri që s'bën gjunahe. E shahidlloku është ajo që ja mundson pastrimin e tij prej gjunave dhe pikat e gjakut që dalin nga trupi i tij e bëjnë të mundshme që ajtë mos me konë gjenaze, trup i gërdiqëm, i neveriqëm, por edhe si gjenaze me qenë, do dhëtë me aromë të kashme, edhe që besimtart me e dashtë kure shojnë. Jo me ikë prej ti nga neveria e plagave, apo neveria e erës e keqe që dherë prej tyre. Andaj, sprovat e këtila, të randat, vështira, me të cilat sprovohen muslimant herë pas herë, Allahu Dhul Gjelal që në këtë sprova që të përzjedh nga besimtarët matë mirët për tëre dhe të u jetë pozitën matë mirë që mundët mi adhonë Allahu Dhul Gjelal mas pengamerve dhe sidikve, ajo është pozita e shehidit. Andaj pengameri sallallahu aleyhi sallam vetë fëjke si kur të adhinë të njeriu qëfar pozitë ka të Allahu, si kur të adhinë të njeriu se qëfar pozitë ka të Allahu shehidi do të dëshiron të të vritet në betej. Pastaj t'ja kthen Allahu shpirtin përsëri. Edhe ai përsëri të e shpirtin e tij për Allahun Dhul Gjelal. Dhe përsëri t'i kthehet shpirti dhe ai përsëri të e për Allahun Dhul Gjelal. Në njëtë prej transmetimeve përmendet deri 10 herë do të dëshiron të që ta jep të shpirtin për Allahun Dhul Gjelal duke e kthy përsëri dhe e dhon përsëri duke kthy. Pra mendo, nëse 10 shpirtë i ki edhe të gjithë e për Allahun Dhul Gjelal është pak sepse madhnia e tij subhanahu wa taala dhe shpërblimet e tij meriton edhe më shumë. Ama tregon një gjë, se kush është i gatshëm me dhon për të parën herë shpirtin e tij për Allahun, a jep edhe për zdyti edhe për streti edhe sa herë që ka nevojë. E ai që nuk është i gatshëm herën e parë me dhon shpirtin për Allah, ai s'ka me dhon kurrë. Edhe me këtë duhet me thonë vëllazi, një porosi që është e rëndësishme për mua dhe për ty. Që na çdo herë duhet me bëu terbije vetveten që me na u duk neve shpirti jon shumë pak i vlefshëm bile i pavlefshëm të rësisht karshi shpërblimi që Allahu na jep nëse na e japim shpirti jon për Allahun Dhul Gjelal. Sepse Allahu i madhrishëm ja ka ofruar besimtarve një tregti e cila tregtia është 100% fitim prurëse. Inna Allaha shtara min el mu'minin e enfusehum bi enne lehumul gjenne. Allahu ofroj dhe vablen besimtarve shpirtin duku adhon atyre gjennetin.
Kjo është oferta Allahut. Çdo kujt për neve, mua dhe ty, na jep mundësin me fitu xhenetin, duke qenë gatshëm me dhonë shpirtin tonë për Allahun dhe xhelal. E tash, për me arritë këtë nivel, këtë dërejgje, nuk mundesh nëse ti për çdo ditë nuk bën gjatë me nefsin tanë. Gjadi me nefsin tanë do të thot të arish në atë nivel që ti ta kontrollosh nefsin tanë. Që nefsi jëtë tjetë i nështruar ndaj teje. Dhe në momenti që ti ke me vendos, me dhonë shpirtin për Allah, a shpirt me koni në gjushëm dhe teje. Pse? Sepse kush nuk e ka bot gjihadi me nefsin e ti në vazhdimësi, dhe nuk e ka në sundim të ti nefsin e vetë, momenti kur aj me lafe ka me thonë unë e japë shpirtin për Allah, a shpirt ka me pas fuqime i detë bala e mikut, ka me qu për masë. Ka mu vëse vep a i me ikë, edhe me se mu balafaqu me armikun, a i ka mundësi me dhonë atë shpirt të ikë, e ka dalim të madhë, mes ati që e shpirtin, shpirtin Allahu të u balafaqu me armikun, balë për balë armikut, me atë i cili e jep shpirtin, duke e këthi shpirtin armikut. I pari është shehit, është dëshmor, është hera, i dyti është tradhtar, është saboter, është dezerter, dhe normalisht atë e prendë në dëshkim i madhë të Allahu të gjera. E kusht bën ty me ndetë bal armikut, që gjatë me nefsin tanë që qëtë në sabah me farë sabahin. Që gjatë me nefsin tanë që gjatë ditës në alë piharamit. Që gjatë me nefsin tanë që në atën kur këtë tenë të qënë me farë namaz. Që gjatë me nefsin tanë që qënë me lezu Kur'an kur tjertë bënë mabetet kota dhe rinë për rritën sociale. Që ai gjihad që qënë me përmendin Allahu kur njerëzit i përmendin njerëzit, e përmendin parën, i përmendin kërët, e përmendin dy njën. Pa e bo këtë gjihad me nefsin tanë, nuk ka mundësi me pas asi shpirti fisnik të bardhë, të pastër, i cili të mtiban kam të tuja për balë armikut, edhe nëse armiku është shumë ma i madhë se ti, edhe shumë ma i forë se ti. Sepse në të rastë, për ty nuk është më rëndësi numri dhe fuqia e armikut. Për ty është më rëndësi se ti e ke me vetë Allahun dhul xhelal dhe ai ty të mjafton. Edhe kështu kemi plot shembull në historinë e pejgamberëve të Zotit dhe plot shembull në historinë e Islamit të vjetër, edhe plot shembull në historinë e Islamit të re. Që besimtarët që kanë bërë vazhdimisht jihad me nefsin e tyre, besimtarët që janë mbështetur në Allahun dhul xhelal, ata s'kan shiku sa është numri armiqve asë për këtë tyre, edhe i kanë dalë për balë armikut dhe zakonisht kanë fitu. Andaj, ka qenë parola e besimtarve në historinë islame prej atër dhe sot, imma nasru wa imma shahade. O fitojmë e triumfojmë, o bimë shahit. A më humbje s'ka. Thëtë Allah në Kur'an, ihdel husnejin, e marim njërin për dytë mirave, njërin për dytë mirave. O triumfojmë, o bim shahid. Andaj, rënja shahid nuk është moment për të vajtu, asë për të kajt, është moment për të përgëzu. Andaj, nana Ibrahimit, rahmetu pa shpirit i gjithve, i tha komandantit të shris islame, kur edhi nga beteja, dhe erdhë të nana Ibrahimit, a kjo nanë veç këtë djarë e kishtë dhe pasë. Dhe edhe ushtrisë islame me marrë me vetin në betejat e tyre me Bizantinët, me Romakët në Sham, në të kohë. Dhe Ibrahimi si djali i devotshëm dhe i mirë, e zgjodhi Allahu dhul xhelal me shkullëndër, me huria, jo me vdekë këtë dynjo e mu martu, e me bo fëmijë këtë dynjo, po ja dha mundësi me shku shehit e mu martu me huria. Dhe normalisht u mërzit komandanti se ishte djali i ri, beqar, i mirë, i sjellshëm, i kujdesshëm për gjithë shokët e ti dhe ushtarë që ishte me ta. A kjo nane kështë e vesh një djallë, së kështë as burë, as mi tjetër, u mërzit shumë, dhe edhe të shtëpia nanës e Ibrahimit dhe i tha, i trokit i derës, tha bujërëm, kush është, tha e Bukudameja, komandanti u shtris islame, ka ardhë me të vizitu. Tha urna, tha bujërëm hin, tha a ke mkesil lajme përgëzuese, apo mkesil lajme në ngushlimi. Tha i nanë, qka është përgëzim për ty e qka është ngushëllim për ty? Tha nëse thu se djalin e kam gjallë, kjo është ngushëllim për mu. A nëse thu se djalin ka shku shehit, kjo është mbështetje për mu. Andaj,
çdo kujt që Allahu dhul gjelala ka mundsu që nga familje ti me pas diken shahid, a i duhet me koni gëzum, sepse Allahu atë e ka përgëzu me mundësin që a i djal me dhon jetën për Allahu dhul gjelala. E s'ka mundësi sot, shumit se njëzve që vrapojnë pas dënjazë dhe qefet dhe kësaj bote, që mashtrohen mas epsheve dhe vegimeve të ndryshme mashtruse, nuk ka mundësi Allahu ati mi adhon këtë dhurat dhe këtë mundësi. Ama kush është i devotshëm, edhe i sinqert, edhe i kapur për fenë Allahut, i mbështetur në Allahun, pasionant në triumfin e fesë Allahut, Allahu ka mi adhon atë mundësi. Nëse nuk jep mundësin e shejllëkut në betejë, ka mi adhon atë mundësi edhe nëse vdes në shtratin e tij, siç e përmend në fillim. Andaj njëra prej urtësive të sprovës është kjo, që me shtu numrin e shahidave në umetin islam. Edhe umeti islam kur nuk hup se dikush neve na vret. Po shumë e rëndësishme me kuptu na edhe këtë bota këtë porosi. Umeti islam nuk zhvillohet se dikush neve na granaton. Nuk paksohet numri umetit islam se dikush neve na bombardon. Nuk zvoglohet numri umetit islam se dikush neve na e prish shtëpiat. E na vjedh pasurinë që na ka dhënë Allahu. E na sjell pushtetar zullumqar. Asnjëherë, pasha Allahu në madh, ja, tash në Gaza e kemi shembullin konkret. Me gjithë se numri i të vrave ka mri 13,000, para dy jave numri i fëmive të lindur ishte 11,000. Sa vrasin ata, Allahu dhul gjelal qënë edhe ma tje për fëmi. Edhe ishte para disa viteve kër ndodhi njëjtë luft mes muslimanve në Gaza dhe sionistave, njëjtë numri viktimave ishte një numri caktum, numri i fëmijëve të lindur ishte më i madh se numri që kam vdekur. Andaj umeti islam nuk ka nevojë më u pikëllu nga numri i madh i viktimave që shkaktojnë luftat e padrejta kundër muslimanëve. Pse na kujtojnë që kanë vdekur. E kanë përfunduar e Allahu dhul gjelal çka po na thot? Po na korrigjon dhe po na edukon. Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata. Mos i llogaritni ata që janë vrarë në rrugt të Allahut që janë vdekur. Bel ahyaun inda rabbihim yurzakun, ata janë të gjallë. Te Zoti i tyre furnizon. Farihina bima ataahumullahu min fadli, të gëzuar me dhuntitë e shumta që Allahu aty u ka dhënë. Ti qan, ti mërzitesh dhe pikëllohesh për ta. Ata të gëzuar për shpëmbrimin dhe për zgjedhjen dhe dhuratën që Allahu ka dhënë atyre. Farihina bima ataahumullahu min fadli wa yastabshiruna bil ladhina min dunihim, dhe japin mëshirë atyre të tjerëve që janë mas. Ne japin mëshirë neve që jemi gjallë, që urdhno lype shahid lëkun se nuk ka dhurat më të mirë që të jep Allahu sesa me qenë shahid për hir të Allahut dhul gjelal, për ta mbrojtur dinin e Allahut dhe për ta mbrojtur vatanin tonë. Andaj na llogarisin se ata kanë vdekë me vdekje të vështirë, e janë maltretu, e janë masakru, ama Allahu dhul gjelal ata i ka gëzu, ata i ka nderu, ata me këtë dhurat i ka nderu.